Termi institucioni më i matur i botës që përdoret për Senatin Amerikan është i merituar dhe deri diku rezultati rregullores që po përpiqen të eliminojnë demokratët. Në Senatin Amerikan, ligjet nuk miratohen me një shumicë të thjeshtë. Ekziston e ashtu quajtura rregullore e supershumicës. Ky standard më i lartë se sa një shumicë e thjeshtë u vendos në mënyrë që edhe partitë e pakicës të kenë mundësi për të thënë fjalën e tyre në hartimin e ligjeve. Taktika e përdorur nga anëtarët e Senatit për të bllokuar votimin për tema të caktuara ka ekzistuar që nga mesi i viteve 1800, kur senatorët e përdornin për penguar ligje që luftonin institucionin e skllavërisë. Në vitet 1950-60 u përdor për të penguar ligje për sankcionimin e të drejtave civile. Kemi në plan të organizojmë një marshim nëse ka tentativë për të bllokuar votën në Senat. Ata që mbështesnin ndarjen racore, përdornin rregulloren për të bllokuar votën për reforma që premtonin garantimin e të drejtave civile. Ata flinin në krevate portative jashtë sallës së seancave, pasi donin të ishin të përgatitur për të bllokuar votimin në çdo moment. Në atë kohë, pakica përdori rregulloren në bllokimin të votës përmes fjalimeve. Nëse një propozim ligjor është aq i rëndësishëm për ty, duhet të ngrihesh, të debatosh, ofro alternativa, amendamente, paraqit mocione bllokuese. Pra, trego me vepra ato që thua me fjalë. Senati ndryshoi rregullat në 1975 për të shmangur nevojën për fjalime të pandërprera si mënyrë për të bllokuar votën. Tani 3/5 ose 60 nga 100 anëtarë të Senatit duhet të bien dakord për të mbyllur debatet për një temë dhe për ta hedhur projekt ligji në votë. Kjo rregullore është cilësuar si armë e pengimit në masë. Joe Biden ka qenë vetë në Senat për 35 vjet dhe e ka mbështetur në të kaluarën këtë rregullore. Në një intervistë për kanalin ABC, tani në rolin e presidentit, zoti Biden pohon se miratimi i axhendës së tij mund të kërkojë ndryshime në mënyrat e operimit të Senatit. Dikur për të penguar votën duhet të ngriheshe në këmbë, të flisje për orë të tëra, nuk mund të kërkoje pushim që të bëhej apeli, kur e ndaloje fjalimin, të ikte e drejta, dikush tjetër ngrije e thoshte, kërkoj të kalojmë në temë tjetër, pra kjo rregullore kërkonte punë. Sugjerimi i zotit Biden të kujton skena të filmit, zoti Smith shkon në Washington, kur një senator flet pa pushim për të bllokuar votimin për një temë. Ndryshimi ose heqja e kësaj taktike mund të bëhet me votë të thjeshtë. Megjithse demokratët e kanë këtë shumicë të thjeshtë, jo çdo njëri prej tyre e mbështet ndryshimin. Rregulli që kërkon 60 vota nuk është vënë kot, themeluesit e kombit thanë se gjërat duhen bërë me maturi dhe me mbështetje të gjerë. Senatori Joe Manchin, më konservatori ndër 50 anëtarët demokratë të Senatit, ka thënë se kur nuk do të votoj për të eliminuar taktikën për bllokuar votën për tema të ndryshme, por është dakord me presidentin se duhet të kthehet praktika e fjalimeve të gjata në mënyrë që ata që duan të pengojnë një votë të mundohen pak për t'i arritur qëllimit. Udhëheqësi i Republikanëve në Senat Mitch McConnell thotë se demokratët do të mallkojnë veten nëse bëjnë ndryshime të tjera. Sapo ne republikanët të rimarrim shumicën, jo vetëm që do të fshijmë çdo ndryshim liberal që dëmton vendin, por do ta forcojmë Amerikën me politika konservatore pa i kërkuar as pak mendim palës tjetër. Reformat për sistemin e emigracionit dhe qasja tek e drejta e votës, të cilat gëzojnë mbështetjen e presidentit, do të vënë së shpejti në provë këtë praktikë të bllokimit të nismave legjislative në Senat.